Drejtori rajonali Organizatës Botërore të Shëndetësisë Hans Kluge, fase shkalla infektimit me COVID-19 tek fëmijët e moshës 5 deri në 14 vjeç është më e larta në Evropë. Protect children and their schools. Mbroni fëmijët dhe shkollat përmes strategjisë së kundërpërgjigjes, kërkoi zoti Kluge nga qeveritë. Ai propozoi që varianti Omikron i koronavirusit të luftohet me të njëjtat mjete që janë përdorur kundër variantit Delta. As of the 6th of December, deri më 6 dhjetor janë identifikuar 432 raste me Omikron në 21 vendet anëtare të OBSH-s. Mënyra më e mirë për të ecur përpara ndërsa mblidhen më shumë prova është shfrytëzimi i mjeteve që janë përdorur kundër variantit Delta, të cilat mund të kenë ndikim mbi variantin Omikron. Këto 5 mjete janë vaksinimi, doza përforcuese, mbajtja e maskës, ventilatorët dhe protokolli i terapive. Tha zoti Kluge, ndërsa theksoi se vaksinimi i detyrueshëm duhet të jetë zgjidhja e fundit. Treatment. Pak më shumë se gjysma e qytetarëve në Evropë dhe Azinë Qendrore janë plotësisht të vaksinuar, tha ai, ndërsa theksoi se në këto dy rajone varianti Delta është dominues. Zoti Kluge shtoi se vaksina kundër COVID-19 vazhdon të jetë efektshme në parandalimin e simptomave të rënda dhe vdekjes nga koronavirusi. Ai tha se ende është e paqartë nëse varianti Omikron është më ngjitës krahasuar me variante tjera dhe se ende nuk dihet me siguri se sa të rënda janë simptomat e shkaktuara nga Omikroni. Të dhënat në dispozicion mbi variantin ende janë fillestare dhe në zhvillim, duke përfshirë dhe ato rreth efektshmërisë së masave kundër koronavirusit, si vaksina, diagnostikimet dhe terapi.